Ndodhemi në lagjer numër 1 të qytetit bregdetare, aty ku operojnë edhe barët dhe restorantet elitare përgjatë vijës bregdetare. Si të mos mjaftonte prania e baltës, në këtë segment rrugor vijën re edhe gropa të shumta. Lagja numër 1 e qytetit është nga më të frekuentuarat si për turistët vendas ashtu edhe për ata të huaj, pa përjashtuar vetë banorët e Durrësit. Në segmentin që shtrihet nga korpusi Universitetit Aleksandër Mojsiu deri në fund të rrugës, vihet re amortizimi i saj, ku janë të pranishme edhe gropa të shumta. Subjektet tregtare që operojnë në këtë zonë mund të cilësohen si elitare, pasi shtrihen përgjatë vijës bregdetare. Megjithatë, ky fakt nuk është i mjaftueshëm për Bashkinë Durrës që të riabilitojë këtë segment rrugor. Vetë drejtuesit e automjeteve përcaktojnë cop-cop gjendjen aktuale të rrugës, duke pranuar se si pasoj edhe automjetet amortizohen. Cop, cop. I dëmtohen automjetet? Po, normalisht po. Asnjë gjatë mirë nuk kanë. Ndërkohë që operatorët turistik kanë nisur përgatitjen dhe marrjen e masave për këtë sezon veror, në këtë segment rrugor përveç baltës janë shtuar edhe këto gropa të shumta. Ndërsa bashkia është mjaftuar me një punonjës të ndërmarrjes së shërbimeve komunale, i cili përveç pastrimit të rrugës nuk mund të bëjë asgjë për mirëmbajtjen e saj.